Gëzuar festa. Alo. Gëzuar Krishtlindjet. Alo. Çimi, çimi, kush kujtove se jam? Më fal. Jo, nuk kujtova asgjë, po. Unë tani sapo fola me djalin në telefon. Aha. Jo. Sikur baba gjyshi i vitit të ri të bënte dhuratë një tre apartamente ty këtë vit, ëh? Ti më jep mua virën, unë bëj një pallat aty edhe pastaj rregull. Prap me këtë muhabet e ti. Shtëpinë e kam për djalin. Dëgjoj se po nuk kam nevojë. Pastaj njohu. Aha. Po ti jet për ty. Ti edhe varrët i bën me kate, me verandë. Po. Me garazhe për krimbat. Hajde gëzuar. Mirë, mirë, gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Alo. Alo. Organizuar me rastin e 95 vjetorit të krijimit të ushtrisë kanë paraqaluar 2500 trupa të forcave tona dhe armatosura si dhe qindra mijë të ushtrisë. Edicion informativ lajmash, por do të ndrem precisht të temën e informacioneve tona, lajmet të cilat vinë vim flasin për kronikën e zez. Kështu një 75 vjeçare, quajtur Mara Suli, është gjetur sot e vdekur në apartamentin e saj. Trupi pa jetë 75 vjeçares është zbuluar nga forcat e policisë pas të denoncimit të bërë nga fqinjët. Kanë qënë pikërisht këta të fundit të cilët ishin të shqetsuar sepse kishin ditë pa e parë. Si pas tyre, moshuar e jetonte vetme dhe prej kohësh nuk vizitohej nga njeri.
Marasuli mendohet të jetë ndarë nga jeta rreth së dy javë më parë, ndërkohë që njoftojnë të afërmi të tërheqin trupin e pajetës saj pranë morgut të Tiranës. Agjensia funerale Shën Pjetri, mirë dita. Po, Shën Pjetri. Pascal je, more. A, zoti Pascal. Me se mund t'ju ndihmoj? T'jap shpinë për një varë. Më pani, si thatë, zoti Pascal? Ate që e dëgjova, ate thash. Po, kur mu takojmë i të pëgjendë të kushtruar. Zoti Pascal... Po jam menduar bile shumë mirë. Tani e kam vendosur. Thank you.
Sa lek po bo pyqimi më shën pjetërën. Si që duke të është i vetëmi në biznes e sigur. Po pra. Kujtës! Generalit. E ke njohur? Jo. Përse? Nuk e njeh General Pascalin. Njeri i drejt. Po edhe Çimi, prej ti i bërë një dy muaj në reedukim. Prej ti? Po pse marrë General Staqova dhe ne në reedukim? Bëheshim burra sukses shumë biznesi dhe ne. Qfarë gjeti që të tyqëm? Që gjeti arkivolin me Pascalin? A e di që ka bërë kjo? Ka një vit me arkivolin në shpi. Gjithsesi besojnë nga marazi Gentit. Cilit Gent? Gent Markut. Ati shoku tim në Angli që dënuan me 16 vjetë brënda. Ky është i ati. Po kjo kurorë? Ja bëjë qime. He. E ndigjohë ti? Qfar? Një si zë. Ka poshtë vajot. Ti boni një bari, ja? Jam i kthjell, ndigjohë diçka. Basë... Ajo lopa atje, po thoshte. Bol bërë e barë, se më shfarose gjithë kulotën. Eja, pra ti gjimë të një. Hajde. Lam të mirë, General.